Era në një linjë të drejt për drejt, do ta kemi ekspertin e marrëdhënieve ndërkombëtare, zotin Adrian Shtuni. Përshëndetje, zotin Shtuni, dhe mirë se erdhën në magazinin InfoPlus. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Atëherë, domosdoshmërisht të bisedë po e fillojmë me deklarimin e fundit të ambasadorit amerikan në Kosovë, Hovenier, i cili tha, dhe më duhet ta citoj, zoti Shtuni, më duhet ta pranoj se ky përkushtim ndaj popullit të Kosovës nuk vlen domosdoshmërisht për ndonjë qeveri të caktuar apo për veprimet dhe zgjedhjet politike të caktuara të ndonjë qeverie. Kështu pra sot ka deklaruar në Prishtinë ambasadori amerikan Hovenier. Çka do me thënë kjo për shtetin e Kosovës? Pikë së pari, sot ishte një ditë e mirë për Kosovën, pasi u nënshkrua një marrëveshje e rëndësishme për mbështetje financiare të institucioneve të vendit, me një grant të akorduar nga Agjencia Amerikane për Zhvillim Ndërkombëtar. Kjo nuk është diçka e re, Shtetet e Bashkuara kanë dhënë mbi 1 miliard dollar fonde zhvillimore të Kosovës në 25 vitet e kaluara. Pra, mesazhi është i qartë se përkushtimi dhe angazhimi i Shteteve të Bashkuara për mbrëmjen, sigurinë dhe përparimin e Kosovës ka qenë, është dhe do të jetë i vazhdueshëm dhe i pandërprerë, pavarësisht sfidave politike që mund të jenë. Por nga ana tjetër, është edhe pjesa tjetër e medaljes. Ishte pjesa tjetër e deklaratës që ju e cituat dhe që është bërë gjatë ceremonisë në shkrimit dhe realisht nuk është një mesazh i ri, nuk po e dëgjojmë për herë të parë, pasi zoti Hovenier dhe jo vetëm zoti Hovenier, po edhe asistent sekretari i shtetit zoti O'Brien e kanë shprehur qartë shqetësimin, frustrimin, lodhjen për qasjen jo bashkëpunuese me cilën po përballen dhe rrugën ku ka hyrë partneriteti Shtetet e Bashkuara Kosovë. Dhe cilësia e partneritetit është e qartë që nuk është aty ku duhet të jetë dhe kjo është shqetësuese. Domethënë për shkak se veprimet e pakoordinuara dhe të njëanshme tashmë janë kthyer në normë nga ana e zotit Kurti dhe kjo është shumë problematike, pasi nuk lejon partneritet frytëdhënës. Dhe nuk ka qenë një frustracion i cili është i limituar tek marrëdhënia me Shtetet e Bashkuara, por po të shikojmë edhe partneret e tjerë, si Bashkimi Evropian, KFOR-i, vendet e Quintit, kanë bërë deklaratat e ngjashme, dhe është shqetësuese edhe njëherë për nënvizoj, sepse këto veprime nga ana e kryeministrit dhe qeverisë nuk janë të paditura, të nxituara apo të izoluara, por janë të qëllimshme dhe janë veprime në mënyrë të përsëritur që çojnë në drejtimin e gabuar. Zoti Shtuni, në fakt deklarime të kësaj natyre, sikur kjo e ditës së sotme të ambasadorit Hovenier, janë bërë të shpeshta nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. A është ky një raport thjesht me ulje dhe ngritje në mes të dy miqësive, apo ka diçka më serioze në këtë situatë? Kam frikë se ka diçka më serioze, e cila po kthehet në një plag kronike, e cila kërkon vëmendje të menjëhershme. Unë e kam thënë shumë shpesh, dhe prandaj e përmenda që nuk është vetëm çështja tek marrëdhënia me Shtetet e Bashkuara. Qeveria aktuale është duke sfiduar të gjithë partnerët në të njëjtën kohë. Nuk është formulë kjo që sjell fitore apo arritje, por është një qasje që garanton dëmtim të interesave strategjike të vendit, krisje të raporteve shumë të rëndësishme, vitale do të kisha thënë me partnerët strategjik të vendit dhe automatikisht pastaj sjell edhe bllokim të rrugës euroatlantike të Kosovës. Ne e kemi parë që ndodhi edhe me tentimin e Kosovës për të hyrë në këshillin e Europës. Nëse Kosova kërkon të bëhet pjesë e organizatave ndërkombëtare, të bëhet pjesë e institucioneve euroatlantike, i vizionit euroatlantik, NATO-s, Bashkimit Evropian, ka vetëm një mënyrë për ta bërë këtë gjë. Në përmjet bashkëpunimit, sepse asgjë nuk mund të arrihet, asgjë pozitive nuk mund të arrihet duke sfiduar partnerët, sidomos kur ke nevojë për gjithçka, ke nevojë për të konsoliduar shtetin. Dhe do të thoja edhe diçka tjetër, shikon në mënyrë metaforike, qartësisht do ta them. Ku
përmundohesh të kesh akses edhe tek një kompjuter, të duhet një password, të duhet një fjalkalim. Passwordi dhe fjalkalimi për Kosovën është bashkëpunim. Ky është fjalkalimi për çuar përpara agjendën e sigurisë, për çuar përpara forcimin e shtetit, sovranitetin e Kosovës. Ky është passwordi për të fituar njohjet e reja që i duhen si drita e diellit Kosovës për të konsoliduar shtetin. Dhe për të antarësuar në organizata shumë të rëndësishme si Këshilli i Evropës apo NATO. Pra, passwordi i gabuar, thjesht të lë për jashtë. Është për të ardhur keq që insistohet me kokëforcim në një rrugë pa krye. Pra duhet një vetëdijsim se kjo rrugë nuk të çon askund ku duhet Kosova të shkojë. Zoti Shtuni, raportet në mes të Kosovës dhe në këtë rast, sidomos të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, po e shohim që ndoshta nuk janë më të mirat e mundshme dhe në bazë të asaj çfarë ju sapo e thatë, mund të ketë një pozicionim më të mirë në këtë rast të Kosovës dhe ti rregulloj raportet me aliatin kryesor me SBA-n? Absolutisht që po, shiko, të jemi qartë, asgjë definitive shumë e keqe nuk ka ndodhur, por po dëmtohet pak nga pak diçka e cila shumë e rëndësishme për Kosovën. Kjo është një soj si kur të mundohesh të sharrosh degën ku je ulur, degën e pemës ku je ulur. Dhe nuk është diçka pozitive, por në të njëjtën kohë nuk është asgjë jashtëzakonshme nuk është bërë që nuk mund të zhbëhet. Thjesht duhet që të ketë një qasje bashkëpunuese, duhet që të vihet gishti kokës, që të mendohet për, edhe njëherë thash, për ambicjet strategjike, synimet strategjike që ka Kosova. A mendon dikush se arrin diçka Kosova pa mbështetjen e Shteteve Bashkuara, Bashkimit Evropian, antar vendeve të NATO-s? A mund të sfidohet NATO në këtë mënyrë? Kfori. Dhe po i them edhe diçka tjetër që jemi të qartë për zhvillimet që janë aktualisht në rajon. Ishte para kur ishte dje ambasadori Boris Ruge, që është asistent sekretari i përgjithshëm i NATO-s për çështje politike dhe për politikat e sigurisë së NATO-s. Erdhi, takoi presidentin e Kosovës, bëri një vizit në Kosovë dhe sot ishte edhe në Serbi. Dhe ishte mjaft e qartë, dhe zoti ambasador Ruge ka qenë edhe vetë pjesë e KFOR-it, kur kam qenë unë aty. Dhe ai e tha mjaft qartë se çfarë do të ndodhi me urën e Ibrit dhe pse nuk duhet të ketë veprime të nxituara dhe të njanshme. Sot në Beograd tha paka shumë gjëra të ngjashme sa i përket rëndësisë së sigurisë rajonale dhe nevojës që Serbia të marrë hapa konkret për të dënuar atë që ndodhi në maj edhe në shtator të vitit kaluar në Kosovë. Dhe në të njëjtën kohë kemi edhe vizitën e zotit William Burns në Balkan, ishte në Bosnjë dhe në Beograd. Dhe u takua atje me shefat e sigurisë, me ministrin e jashtëm, me antarët e presidencës Bosnjës, sepse ka rrezik të shtuar aktualisht në rajon për destabilizim. Nuk mund ta shikosh Kosovën të shkëputur nga rajoni. Dhe këtu është rreziku më i madh, që një qasje e cila është e fokusuar vetëm tek interesat e ngushta personale, rrezikon shumë në një skenar shumë të tendosur në rajon, sepse ka qasje ndarëse për plase në Bosnjë që janë jashtëzakonisht problematike, dhe jo vetëm që nuk lidhen vetëm me Bosnjën, por lidhen me rajonin në një kontekst mjaft të nderë në politikën e jashtme aktualisht, dhe ke një luftë në Ukrainë, ke një luftë në Gaza. Dhe gjithsesi, zoti William Burns, shefi i CIA-s, gjen kohë që të vi në Balkan, në këtë moment ku ai është jashtëzakonisht i zënë, jashtëzakonisht i mbingarkuar. Pra diçka është duke ndodhur në Balkan dhe ne duhet kemi shumë kujdes, prandaj duhet bashkëpunim. Zoti Shtuni, me që jemi këtu dhe e përmende edhe vizitën e djeshme në Kosovë,
të zyrtarit të NATO-s dhe në Serbi dhe me që ishte tem diskutimi hapja e urës e ibrit. Normalisht do të vazhdojmë edhe me temat të tjera të cilat lidhen me zhvillimet politike edhe në Kosovë, por edhe në shtetë të bashkurat Amerikës. Mirë po më intereson mendimi i juaj. Kemi parë një deklarim të qeverisë e Kosovës, ura ibrit do të hapët së shpejti, kemi parë edhe raportin i cili u publikua dhe u tha që ura është në gjendje të mirë dhe mund të shfrytëzohet për qarkullim edhe nga ana e automjeteve. Mirë po vetëm pasi që morën kritika qeveria e Kosovës edhe nga shtetet e bashkuara të Amerikës, edhe nga bashkimi evropian, edhe nga NATO-ja, sikur janë dakorduar në heshtje që ura mos të hapet njëherë pas atyre fjalëve që ju dhanë nga aleatët e Kosovës. Unë shpresoj, edhe unë e lexoj situatën njësoj, shpresoj që kjo është ajo rruga në cilën po ecet, dhe duhet ta them qartë, do të thënë nuk ka debat nëse duhet apo jo të hapet ura. Sigurisht se ura duhet të hapet dhe s'ka ndyshim që do të hapet, do të hapet shpejt. Dhe e them këtë sepse shpresoj që do të merren hapat e duhur për të normalizuar marrëdhënien, sidomos me në shtetasit e Kosovës të etnisë serbe që jetojnë sipër në pjesën e sipërme të Mitrovicës, në atë pjesë ku dihet që ka probleme dhe prandaj edhe ura ka qenë gjithmonë e mbyllur, sepse e mbajmë mend kur kemi qenë atje dhe as te gjykata e qarkut nuk shkonim dot. Na duhej të vishnim gjaketat antiplumbe dhe ato helmetat për të shkuar, sepse situata ka qenë jashtëzakonisht e tendosur, por situata aktualisht është nuk është siç ka qenë. Pra përparim ka arritur, është arritur përparim, por duhet që bashkëpunimi të jetë i pandar me aleatët, me partnerët, me KFOR-in sidomos që ruan sigurinë jo vetëm të urës, por të gjithë vendit në Kosovë. Dhe ka një gjë që duhet kuptohet. Unë mendoj është shumë e rëndësishme që të integrohet të gjithë territori i Kosovës brenda funksioneve dhe të ketë domethënë qasje qeverisë gjithandaj. Nuk diskutohet, por nuk mund të integrosh territorin nëse nuk integron njerëzit. Dhe ata që jetojnë në veri duhet që të kenë një zë që të dëgjohet nga qeveria e Kosovës edhe shqetësimet që kanë, ndaj duhet që gjithçka të bëhet edhe në koordinim me ta, edhe në koordinim me partnerët, sepse nuk ka integrim të qëndrueshëm të territoreve nëse nuk integron popullsinë që jeton në ato territore. U këtë kam thënë më përpara dhe vazhdoj të insistoj që duhet të ketë dialog më të afërm me popullsinë në veri në mënyrë që të ndjehen më të dëgjuar, më të përfaqësuar dhe të mos kenë më ato shqetësime që ata i kanë thënë dhe vazhdojnë t'i thonë hapur. Sepse të jemi të qartë edhe për gjë tjetër, ke dy ura të cilat në krah janë të hapura. Pra, ato ura që janë aty në krah të ibrit dhe majtas dhe djathtas janë të hapura për trafikun, për kalimin e automjeteve. Pra, kjo hapje e kësaj ure nuk do të bëjë ndonjë farë ndryshimi të qëndrueshëm në qarkullim. Kjo është më tepër një lëvizje simbolike që përkohet që të bëhet. Dhe duhet që të bëhet, por duhet bëhet në mënyrë graduale, në një moment kur të ketë më tepër qetësi, sepse e përmenda edhe më përpara, në Ballkan në këtë moment ka shumë tensione. Prandaj duhet kujdes dhe maturi. Zoti Shtuni, një delegacion i Kosovës në këto ditë është duke qëndruar në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, është kryeministri i Kosovës Albin Kurti, mirë po marrin pjesë edhe dy përfaqësues nga Partitë Opozitare në Kosovë, Lidhja Demokratike e Kosovës dhe Partia Demokratike e Kosovës. Mirë po pozicionimi i Kosovës në këtë rast, krah demokratëve, sa është i rrezikshëm kjo? Në fakt sepse kjo nuk është hera e parë që qeveria Kosovës rreshtohet krah një subjekti politik në zgjedhjet në një shtet tjetër. A është praktike e re kjo, apo ka pasur edhe pozicionime të deklaruara ose të pa deklaruara viteve të më parshme? Po shiko, vizita e një kryetari qeverie në një konvent politike partijake në një vend tjetër është e pazakontë. Për një sër arsye, kisha për të thënë. Po dhe sikur ti ishte
një vizitë që është brenda funksioneve të Zotit Kurti si kryetari partisë dhe jo si kryetari qeverisë, prapë është e pazakont, e para pasi është, jemi duke folur për një aktivitet politik, dhe jo shtetror. Dhe partia që përfaqëson Zoti Kurti, vetëndosja mund të dërgonte një përfaqësues tjetër, që nuk ka funksion shtetëror për të kryer detyrat shumta që ka dhe halle shumë Kosova dhe prandaj duhet të jetë në Kosovë për të marrë ato probleme për mendimin tim. Dhe po të shikojmë edhe partitë e tjera të Kosovës dhe ju e përmendët kanë dërguar përfaqësues të tjerë. Kjo i bën edhe respektin atij që të fton, po edhe mundohesh që të mbash një farë distance diplomatike nga zhvillimi ndaj zhvillimeve politike në vendin partner, Shtetet Bashkuara. Pra, e dyta, pasi unë mendoj që është problematike, sepse nuk është një lëvizje, le të themi, e mençur apo e matur diplomatikisht për të marrë anë për në një përballje politike të një vendi kaq të rëndësishëm, vital për Kosovën. Preferenca personale e Zotit Kurti, mendoj që nuk është ndonjë risi, mendoj që ka qenë e qartë, për një parti të caktuar, në këtë rast me që po merr pjesë në Konventin e Partisë Demokratike, por preferencat personale politike janë më pak të rëndësishme se interesat madhore të shtetit. Prandaj duhet të ketë maturi dhe duhet punohet me më tepër kujdes në këtë aspekt. Dhe e di, dhe ju e përmendët, e di që nuk është era e parë që Zoti Kurti thyen në një farë mënyrë rregullat e pashkruara të diplomacisë, për mos ndërhyrje në politikën e brendshme, në politikat e brendshme, në betejat e brendshme politike të vendeve të tjera, por le të jemi qartë një gjë, Shtetet Bashkuara nuk janë Shqipëria as Maqedonia e Veriut, ku ai më përpara ka vepruar mjaft me të thënë të drejtën në një mënyrë që ka qenë problematike dhe duhet të ketë një kujdes të shtuar sepse po flasim për Shtetet Bashkuara. Dhe nuk po flasim për një vend në rajon, pavarësisht se edhe me vendet e tjera të rajonit duhet prapë e njëjti seriozitet që të jetë kusht kryesor në sjellje. Në fakt patëm reagime me njëherë nga kampi i Trumpit, po më intereson ta di zoti Shtuni, a ka rrezik për Kosovën duke ditë që Trump e mbështetin edhe disa forca radikale në Serbi, pra ka një ndryshim të përkrasve shqiptar të Trumpit dhe atyre serb që ende Kosovën e trajtojnë si pjesë të Serbisë? Po shiko, kjo është pastaj çështje interpretimesh. Unë sa i përket politikës së jashtme Shtetit të Bashkuara, ju kisha thënë që është determinohet në mënyrë bilaterale, kushdo që të jetë president nuk është monark, nuk është mbret dhe nuk merr vendime personale, por janë veprime të cilat merren nga përfaqësuesit politik në mënyrë të përbashkët kolegjiale sa i përket interesave të vendit, sepse janë interesat e vendit. Kështu që nëse do të vijë ish presidenti Trump do të bëhet përsëri president apo do të jetë presidente zonja Kamala Harris, zëvendës presidenti aktuale, këtë ne do ta shohim, por nuk kisha për qenë shumë i shqetësuar në këtë moment për reagimet që mund vinë nga kampet politike të një krau apo krau tjetër. Rëndësi ka që në vimësi të ketë maturi, sepse alianca, partneriteti me Shtetet Bashkuara është jetik dhe nuk mundet që të kthehet në një lodër elektorale apo në diçka tjetër që mendoj që me mençuri mund të shmanget edhe do të ishte mirë që të shmanget. Zoti Shtuni, e përmenda disa herë që disa ditë kryeministri i Kosovës Albin Kurti është atje, pra është në Shtetet Bashkuara të Amerikës.
pra që mori pjesë në konventën e demokratëve. Mirë po kemi vrejtur një munges të takimeve të Zotit Kurti me zyrtar të administratës Biden. A mund të lexohet kjo si përfshirje e tyre në fushat, sidomos pas tërheqjes nga gara e presidentit Biden dhe nominimi i Kamala Harris në përzgjedhjet presidenciale në Shtetet e Bashkuara të Amerikës? Po që nuk ka takime, takimet e Zotit Kurti për shkak të natyrës vizitës nuk mund t'jen me antarët e kabinetit të Zotit Biden, pasi është, nuk është vizit e kryetar e një kryetari qeverie, nuk është ftuar për vizit zyrtare, prandaj edhe nuk ka takime bilaterale në nivelin e kabinetit, në nivelin qeverisës, por është vizit politike, dhe prandaj, për shkak se ka vajtur në funksionet e tij si me sa duket kryetari partisë, atëherë merr pjesë në aktivitetet e partisë. Pra, unë nuk mendoj që ka pasur ndonjë pritshmëri këtu që të ketë pas takime bilaterale me anëtarët e qeverisë. Por edhe një herë them, është me rëndësi që të ruhet dekori diplomatik, të ruhen rregullat e pashkruara të diplomacisë. Sidomos për shkak se Kosova ka nevojë që ta mbaj mjaft mirë me këdo që të jetë politikisht nesër në timon në drejtimin e qeverisë së Shteteve Bashkuara. Dhe mendoj, prapë e them që lidhja e Shteteve Bashkuara, marrëdhënia e Shteteve Bashkuara me Kosovën kalon shumë përtej marrëdhënies që mund të ketë një kryetar qeverie me një kryetar tjetër qeverie. Lidhja e Shteteve Bashkuara me Kosovën është jashtëzakonisht e fortë dhe e rëndësishme. Kështu që rëndësi ka që të ketë koordinim, bashkëpunim dhe që të ecet përpara në mënyrë të përbashkët drejt synimeve të përbashkëta. Sepse në fund fundit synimi i përbashkët është si nga Shteteve Bashkuara dhe Kosova që Kosova të antarësohet në gjithë organizatën ndërkombëtare, të konsolidoj shtetësin, të konsolidoj aftësitë e saja dhe të konsolidoj prezencën e saj në arenën ndërkombëtare. Kjo duhet jetë ylli polar, kjo duhet jetë orientimi i padiskutueshëm i Kosovës dhe gjithë veprimet e qeverisë Kosovës duhet jenë në funksion të arritjes së forcimit të shtetit të Kosovës. Dhe gjithë lojrat e tjera politike apo elektorale duhet që të jenë në ulsen e pasme. Pra duhet të lënë vendin pikërisht këtyre qëllimeve strategjike shtetërore. Zoti Shtuni, unë nga Prishtina të falenderoj për këta analizë që ke bërë sa i përket pra zhvillimeve në mes të Kosovës dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Deklaratës që dha sot ambasadori amerikan në Kosovë Hovenier dhe vizitës që kryeministri i Kosovës Albin Kurti po e zhvillon atje. Faleminderit edhe njëherë nga Prishtina. Jeni gjithmonë të mirëpritur, gjithë mirat juve dhe gjithë publikut tuaj. Faleminderit shumë.